Do të flasim për një majë ditën e punëtorëve për problematikat që kanë kategoritë të cilat protestuan ditën e sotme dhe këtu kanë parasysh arsimtarët, por gjithashtu edhe ish-minatorët. Në studio kam zotin Kol Nikolaj, kryetar i Konfederatës së Sindikatave dhe zotin Migen Qiraxhi, lëvizja qendresa qytetare. Faleminderit që erdhët. Faleminderit. Zotin Nikolaj, si e gjeti një majë Shqipërinë këtë vit? Më mirë, më keq? Besoj që më mirë se sa vitet e tjera, po. Ne tash i njekim dinamikat në vitet e lëvizjes sindikale dhe rali dhe shoqërisë civile, të cilat realisht duket që këtë vit ka një zim, pavarësisht se kishte protestat fragmentarizuara, por rëndësi ka që kishte protesta. Ndoshta janë minimale në aspektin e pjesëmarrjes, por ka shumë rëndësi mesazhin një protestë që jepet. Nuk do të thotë që mund të jesh edhe me qindra mijëra vet dhe nuk ke pasni mesazh, mund të thyrë gjama, mund të jesh goma, ky nuk është mesazh. Mund të jesh edhe pak 10 vet, mund të arrish një mesazh i cili ka ndjenjë kombëtare, ka ndjenjë patriotike, ka ndjenjë aspekte të përmirësimit social, përmirësimit ekonomik, kushteve të punës, sigurisë në punë, të pagave, të pensioneve dhe gjitha. Dhe Konfederata Sindikatëve të Shqipërisë është përpjekur që të japë këtë mesazh. Ne dimë që sot nuk do të zgjidhim gjitha problemet, absolutisht jo, pavarësisht se sindikatat në gjithë botën sot artikulojnë kërkesa, ankesa nëpërmjet protestave, tubimeve, nëpërmjet fushatave të ndryshme. Ne në fakt ka kohë që jemi përfshin një fushat për demokracinë që ka marrë Konfederata Europiane dhe Konfederata Sindikatëve të Shqipërisë është antare e kësaj e këtij organizmi të madh evropian dhe botëror. Për aspekti i kësaj fushate është që pa sindikata nuk mund të ketë demokraci. Dhe pikërisht ne u përpoqëm sot që një pjesë e sloganeve tona të ishte ky, të përqejmë tek qeveria, tek politikbërja, tek vendimmarrja, që sindikatat nuk janë aksesor, por janë pjesë përbërëse e situatës ekonomike dhe sociale në vend, pra ne ato duhen vlerësuar, duhen përfshirë si pjesë e demokracisë reale dhe funksionale dhe jo për demokraci elektorale apo për sy përfaqe si ndodh shpesh. Më pëlqej sot që u kujtuan për një majë të gjithë. Veçanërisht duhet falenderoj median. Ama vetëm në kryeqytet? Jo, veçanërisht duhet falenderoj median dhe policinë. Ka qenë një ngjarje shumë interesante sot në rrugën e Rinës, si policia ishte tërësisht e angazhuar për të mbarvajt protesta, për mos pas probleme rrugë, sepse janë rrugë me trafik shumë të madhë dhe aeroporti Rinës është objekt i rëndësisë veçantë. Dhe ne ishim shumë të mençëm, por policia ishte tepër bashkëpunuese. Por më bëni shumë përshtypje që edhe kryeministri ishte kujtu që ka një muaj. Uroj, punëtor. Shkoi një muaj dhe pa një mens në Elbasan, pas një punëtor brenda. Interesant. Ishte një mens që hangrej but. Sigurisht që prandaj më lind pyetja, mesazhi ishte i qartë, pa dëshirë. Rëndësia që përmendi që është festa punëtore, në vërtetë është protesta punëtore, por sigurisht sa punëtorët nuk i tregojnë muskull dhe nuk kanë zot për bë protest, atëherë kishte drejt që thash festa punëtore dhe e festoi aty në një mens pa punëtor me sallat turke. Një vit më i keq, Migen, ky 1 maj për punëtorët. Në aspektin e jetës së punëtorëve sigurisht unë besoj që është më i keq, domethënë vendi jon ndodhet para një situate ku për herë të parë jo vetëm disa sektor vuajnë problemin e punonjësve dhe mungesës së shqiptarëve, po tashmë jemi në situatën ku të gjitha sektorët, pra problemi ka shkuar enorm, e cila ka afektuar shëndetësi, ka afektuar administratë, pra fjala vjen ministri i ekonomisë para pak ditë i lutej shqiptarëve që të aplikonin edhe të vinin në administratë dhe të mos kishin frikë të firmosnin. A ne jemi në një situatë ku duket që është shumë e vështirë tashmë edhe për qeverinë për të kontrolluar situatën e administrimit të burimeve njerëzore në vend dhe për ta kthyer këtë vend produktiv në fund ku të gjithë kemi mundësi të jetojmë në një formë standard. Për shpopullimin, tani ai ka dorë qeveria që dikthej ata që janë larguar. Në aspektin e organizimit sigurisht që ka një mirë një probleme, do duhet që me mira do duhet ishim të kishim një protestë që adresonte në mënyrë të fokusuar, të përqendruar me mesazh e pa shpërndarë në kuptimin e tre vendodhjeve. Duke u organizuar një seksion të përbashkët ku mund të ishte një vendodhje e caktuar, jo në tre hapësira, pa një tek kryeministria, një tek vetëmi pak tek protesta e rrugës së Rinasit për shpopullimin. Sigurisht që ka se është një protestë e cila mund të zhvillohet gjatë gjithë vitit, ë? Absolutisht, por ne jemi ankuar sistematikisht që problematika e largimit të rinjve është e rëndësishme. A mundet që ta adresohet, un kam pikpyetjet e mia nëse mundet ta adresohet me thirrje, në kuptimin që mos largoni, mos ka nevojë për ndërhyrje konkrete. Ka nevojë për shembuj konkret se si mundet që të adresohet kjo problematikë. Ndërkohë që unë mendoj që kjo i adresohet më shumë kryeministrit,
Tani, unë nuk besoj që me largohen shqiptarët sepse ka një dëshirë të brendshme për të larguar. Unë besoj që shqiptarët marrin incentiva nga gabimet politike që bëhen, nga vendimarrjet politike të gabuara që bëhen. Dhe protestuesit është e nevojshme të adresohet në vendin e dur. Unë mendoj që do ishte e drejtë të adresohej përballë kryeministrit dhe vendimmarrësve politik të cilët në fakt kanë. Do të protesta tjetër mund të jetë përpara kryeministrisë, por kjo ishte origjinale apo dalja për Shqipërinë nisi me avion jashtë shtetit ka kuptim bllokimi i kësaj. Ishte simbolike përpara aeroportit të Rinas, se na tham aty që është një port ku hikin të rritë, është një port ku ngrihen dhe ulen qeveritarë çdo ditë, po është një port ku ngrihen dhe ulen dhe ndërkombëtarët. Dhe kërkesa jonë ishte në tre drejtime, për të tre palët, qoftë për Bashkimin Evropian, qoftë për qeverinë shqiptare, qoftë edhe për ndalimin e shpopullimit të vendit. Dhe kjo dihet në fushat, një vjeçare, nuk dihet vetëm sot në Rinas, ne si fillim do të protestojmë përpara disa pikave edhe kufitare, pastaj do zbreshim nëpër qendra banorën për qendra qytetesh me qëllim që të sensibilizojmë opinionin publik. Ne nuk kemi kërkuar që të mos largohen, po kemi kërkuar mirë qeverisje. Kemi kërkuar që t'ju plotësojnë kushtet. Presionin, sepse ju i kërkoni kryeministrit që të mos largohet, dhe një ai bën thirrje që dashurin nis që të mos largohet. Ne nuk e bëjmë thirrjen si kryeministri. Ne nuk e bëjmë thirrjen që hajdin në Shqipëri se Shqipëria është e bukur apo jemi patriotik. Ne bëjmë thirrjen. Ne bëjmë thirrje kryeministrit. Kryeministri bën thirrje shqiptarëve që të mos largohet. Ne duke bën disa protesta zinxhir dhe duke e shpeshtu fushatën, ne do të arrim ta binim se zhvillojmë opinion publik që ne nuk jemi të mirë qeverisur. Ne kemi një qeveri të korruptuar, ne kemi një qeverisje me probleme, ne kemi një qeverisje në politikë konfliktuale, ne kemi një shoqëri e cila ka komplekset ballkanike, komplekset kalures, nuk arrin një konsensus civil, nuk arrin një konsensus shoqëror, dhe gjitha këto së bashku mosaj do të ndërgjën interesin publik. Dhe mosane kur qoftë furishme interesin publik nuk pyet as për sindikata, as për qeveri. Dhe pikërisht ne si misionar do të përçojmë këtë ide tek punëtorët për këtë qytetar. Ai konsideron qeveria? Ja të përgjigjem. Kryeministri para pak kohësh, kur një nga miqt nga Italia vinte, i tregon që... Mi ka thonë Renzi, të duhet Renzi, i tregon dhe që këtu mund të vinë investitorët italianë, sepse këtu s'ka sindikata. Në farë mënyre, defaktorizimi i këti sektori është evident. Sigurisht edhe i qëllimshëm, sepse sigurisht që kryeministri nuk do që bori të shtes të frynë zyrës të ti në asnjë rast, por nga aspekti edhe nga aspekti organizimit sindikalist, unë mendoj që ka vend shumë për të organizuar dhe ka vend shumë për të përmirësuar eficiencën e tyre. Organizimi sigurisht që ka një impakt më të madhë. Nëse ne studiojmë historinë e sindikatave apo ato kur kanë qenë më eficiente, është kur punonjësi le vendin e punës dhe hyn në protestë. Pra numri, pavarësisht për çfarë protestojnë, të mbledhin gjithë bashkë. Kjo ka një agravim, por sindikatat kanë një mundësi për të shkaktuar një presion dhe një turisni të menjëhershme sistemit ekonomik dhe të vendit punës për ta vënë me përgjegjësi kryeministrin për të marrë masat ose kërkesat që plotëson. Kjo duket që nuk ka ndodhur në vendin tonë. Unë kam nga përvoja, dy janë pengesat kryesore që ndoshta ne na aktualisht i kemi në qendër të vëmendjes, por realisht janë pengesat cilat duan ka përthyer me çmim të shtrenjtë. Spari është vendja sindikatave para politikës faktikuar nga qeveria, mos përfshirë aty në asnjë institucion, as dy palça, as tre palça, as dialog social, as sindikata pune, as organizim me këshillove territoriale të dialogut social. Ka ligji, po duhet të funksionojnë këto institucione, duhet të ngrihen, nuk ka si ngrihet sindikata për krijuar këshillin. Është ligji, por nuk e zbaton kush. Sindikata dhe qeveria apo jo qeveria sindikata? Qeveria është e interesuar që mos ta zbatojë ligjin, të lënë heshtje dhe mos bëjnë ligj posaçëm për sindikata, sepse duhet bëni paketë ligjore për sindikatat, kontraktimin kolektiv, zgjidhni sot mos veshë kolik të punës dhe votimin sindikal. Këtu vjedhen votat e partive politike, nuk flitet për votimin sindikal, por është e turshë të tërgojsh diku i ashtë se nuk ka votimin sindikal në Shqipëri. Këtu, unë kam Vulën dhe Shkopin, vjem kërë sindikatës, rrinë 100 vjetë, nuk do një me adi askur se shfarë bëhat poshtë, as lartë, do më thënë, që se nuk bëhen këj ligjë, nuk kërkot zbatohet, dhe të përfshidhen sindikatat në dinamikën e proceseve ekonomike, sociale, civile, me radhë, dhe problemi dytë, vetë sindikatat duhet të rregohen të vëmendshme me dinamikat që pëson të rregullojnë punës me shumë shpejtësi, që ato të jenë të përgjeshme dhe të përshtaten. Sot me gjithë dhenë është problem puna minatorë, po këmë punu vetë, minjerë, jam vetë ati profesion, e di që është shumë problem. Por sot ke shumë ma problem deliverat, ato motorat e që shpërdajnë pizza, janë me rrezik ma shumë se minatorët. Sot janë shumë profesionet treja, ose vetë puna juj
që bani sot përpara kompjuterëve, orari, mënyra që ndërvin tavolinë, çështja alxhemiere, çështja sëmundjeve mendore, çështja sëmundjeve profesionale, sot spektri ka ndryshuar tregun e punës. Dhe sindikatat duhet të jetë vëmendshëm, duhet të përshtaten me këtë lloj ndryshimin tregun e punës. Nuk kemi sindikata klasike që siç bën në greva në Pulçinë, nëse marrim për disa vitesh, që tre muaj kemi fjet minus 1400 metra, tu bë protest, grevë, më thash. Sot ajo ndërmarrë është shumë e kompletuar, shumë e mirë, por kemi qina call centra aty që po shurdhohen nga vesh. Ke punëtorët e naftës që kanë fenole në gjak, nuk funksionon mjekësia punës, nuk funksionon këshillat e sigurisë së shëndetit punë. Jemi ndoshta i vetmi shtet që pretendojmë me Bashkimin Evropian dhe nuk kemi këshillin kombëtar të sigurisë së shëndetit punë, që duhet kryesuar nga kryeministri dhe të bëhet gjithë strategjitë e sigurisë së shëndetit punë për të gjithë. Nuk e kemi fare. E kemi me ligj, por nuk e ka ngrit. Nuk e kemi fare. Miguel, pse nuk funksionojnë sindikatat? Kush është problemi kryesor? Që ka problem në mungesën e organizimit të sektorit, sigurisht që ka. Ajo që është e rëndësishme është që individi nuk mund të organizohet në mënyrë individuale përballë një sistemi të tërë. Kështu që mënyra se si organizohet në vendin e punës punonjësi apo punëmarrësi është nëpërmjet organizimeve sindikale. Unë mendoj që në 30 vite ka një mungesë të përfaqësimit dhe një mungesë të modeleve të cilët sigurisht do rrisnin besimin dhe do kishin një lloj rruge të shtruar për të krijuar këtë model. I gjallëron sistemi, i bën për vete. Ka një mungesë strukturave të veta. Ka një mungesë presioni i madh i qeverisë për të presioni i madh i politikës për të defaktorizuar të gjitha sektorët e cilët qeveria është presioni ai që organizojnë shoqërinë civile. Pra fjala vjen, politika është e interesuar të defaktorizojë universitetin që aty mos ketë ngjarje dhe mos ketë organizim të studentëve. Është e interesuar të godas shoqërinë civile të mos jap hapësira, të mos bëj digjesa, shoqëria civile të mos organizojë qytetarët në presion. Është e interesuar në aspektin sindikalist sistematikisht në 30 vite të mos jap hapësira dhe të mos e bëj atë të reagoj. Në të gjitha këto sigurisht që ne do duhet gjejmë hapësirat për të dalë. Ajo që është e rëndësishme është që a jemi ne duke ndërtuar modele demokracie brenda strukturave të sindikatave, pra a realizohen atë. Ne duhet të rregojmë sinqert me veten. Ne duhet të rregojmë sinqert me veten. Nëse ne nuk instalojmë demokraci brenda sindikatave, nuk mund të presim që sindikatat të bëjnë presion dhe të sjellin demokraci për qytetarët. Do duhet të kemi do duhet kemi zgjedhje, do duhet kemi transparencë, do duhet kemi paritetin, do duhet kemi vendos. Edhe thon janë tani një vot, 18 punëtor. Ku kanë votuar 18 punëtor? Në këtë kuptim faj përgjegjësia është sigurisht e shpërndar. Faj mund të ngjendemi të gjithë nga pak, por përgjegjës janë vendimarrjet politike të cilat e kanë ulur ndikimin e gjitha këtyre strukturave që merren me organizimin shoqëror për të ofruar një realitet më të mirë në jetë. Unë e shikoj edhe në komunikimin dhe në retorikën të cilat përdorin kryesisht të liderët e drejtuesve të organizatave ose të sindikatave, ku përqendrohet vetëm rritja e pagës dhe sindikata absolutisht vizionare, inteligjente. Sindikata dhe rritja e pagës është shumë e rëndësishme, është një nga elementet kryesorë për të realizuar është një jetë atë jo vetëm paga, pra fjala vjen sot tregu për shkak se i mungon sanitar. Sanitarit sot i ka vajtur 800 euro, 1000 euro, pra pastrueses, 800 euro, 1000 euro, pra ka një pagë të mirë. Por nuk do të thotë që paga e mirë atë ne na furnizon me ekonomi, me cilësi. Që do thotë ti ke nevojë për infrastrukturë, ose për shembull tek mësuesit. Ka një lloj retorike që thuhet paga. Është shumë e rëndësishme, duhet t'ja u japim. Por nëse nuk kemi infrastrukturën ku mësuesit zhvillojnë mësimin, kualifikimet, promovimet, provimet në punë, ambienti punës, mos ka ndisësh ti në fund të mandateve qeverisës të mbledhësh 15 karta identiteti sa mund të rrezikosh vendin e punës. Në këtë kuptim, ka nevojë për një standard dhe një ekonomi më të mirë. Sigurisht, shiko, nëse do të ishte kështu nuk do të protestonin. Unë mendoj që në të gjitha rastet organizime apo edhe i merret karta edhe vazhdojnë kanë probleme në të gjitha shqetësime të gjitha rastet organizimet janë pozitive dhe janë frymëmarrje. Ajo që ka ndodhur në kryeqytet edhe me tre organizimet në vende të ndryshme, unë mendoj që është një lajm i mirë ku jep kuptoj që pse nuk zhvillohen gjatë gjithë vitit. Mirë nuk funksionon sindikata. Pse nuk bëhen bashk arsimtarët, grupet ndryshme interesit? Bëhen bashk, mblidhen këto shtretet e tyre për interesin e tyre. Pse kërkojnë me patjetër mbështetjen e këtyre
sindikatave, kur me sa duket nuk funksionon ashtu siç duhet. Po ta kisha përgjigjen e kësaj pyetje sigurisht që do kisha gjetur mënyrën për t'i bërë bashkë. Por në 30 vite është shumë e vështirë që një shoqëri e cila është nga të gjitha sektorët e goditur, po edhe nga aspekti i përfaqësimit, është i zhgënjur, ne konsiderohemi si vendi me mungesën e besimit ndaj njëri tjetrit më të lartë në Europë. Qytetarët në vendin tonë kanë të vështirë të blejnë qoftë një apartament se mendojnë se do ta shes 2 herë, 3 herë ai që po ja shet. Domethënë mungesa e besimit tek qytetarët e ka dëmtuar rajt sa nuk bëhen dot për marrëdhëniet më minimale që një ekonomi realizon, marrëdhënie tregtare. Dhe jo më pasaj që t'i gjesh në shesh dhe të artikulojnë problematika të përbashkëta. A ka modelet mira, ka mënyra të cilat ne po mundohemi t'i sjellim edhe t'i shohim në hapësirën publike? Unë mendoj që ka, po duhet kuptuar që sot edhe demokracia është në një farë forme në rrezik nga rritja autoritarizmit, autokracisë, dhe të gjitha këto vinë në një bartë të shtuar për qytetarët për të realizuar problematikat dhe sfidat e tyre. Nuk është e lehtë, sot ne po përballemi me largimin e të rinjve, dhe për herë të parë ka ndryshuar narrativa dhe retorika e qeverisësve. Pra 5 vite më parë, 10 vite më parë tregonin që lëvizja është e lirë, kushdo mund të lëviz. Pun ka apo s'ka profesionist. Tashmë jemi duke ndryshuar gjithë atë qasjen që kemi pasur në 10 vitet e kaluara. Mirë, jemi në rrugë të mbarë, po thonë. Jo. Nuk kemi në rrugë të mbarë, po thjesht ne kemi kaluar nga një ekstrem në një ekstrem tjetër. Dhe sigurisht që kjo e bën të pamundur qytetarët të marrin sinjale. Ka dy lloj protesta. Si do organizojnë jetën në këtë shoqëri? Ku do shkojnë të studiojnë, ku do shkojnë të punojnë, kush janë pagat? Në mungesë të gjithë kësaj, qytetarët zgjedhin të largohen. Sepse ka protestë permanente e cila është e fokusuar në një problem dhe e zgjidh. Ka dhe protesta të cilat japin mesazh dhe këto kryesisht i shërben fushatave, dhe ndërmerret një fushatë dhe protesta jonë sotme ishte për të ndërmarrë një fushatë, për të sensibilizuar opinionin publik, politikën, vendimarrjen gjithë së bashku, që ne tani sepse nuk kanë lënë sindikata. Do të insistoni apo do të ketë protesta të tjera? Patjetër, patjetër, protesta dhe aksione të tjera. Protesta dhe aksione të tjera civile. E di si thani se nuk unë ripa thani një punojës transporti nga Hekurudha e Durrësit? Ore, aman tha thuni atje kryeministrit tha. Ndalohet rinin, punësohet rinin, sigurisht kushtet rinin, jepu shtëpia, jepu kredi, jepu pagat mira, sepse nesër do ngjelesh ti pa shofer se ti s'dias makinën. Edhe shoferes do ketë, edhe do ngjelesh edhe kryeministri pa shofer. Unë nuk e di a dias se ti makinën, po ai e dinte që nuk e din. Dhe i thuaj kryeministrit, kujtohet ai se unë takoj kryeministrin. Kujt thuaj kryeministrit thotë do ngjelesh edhe ti pa shofer nesër, se s'ka kush ngjet makinën. Zoti Nikolaj, në cilën fazë janë hallet e ishminatorëve, minatorëve? Duhet ndahen dy fasha. Ndryshe e kanë hallet ishminatorët, ndryshe e kanë minatorët. Ishminatorët kanë një hall shumë të madh, të cilën fatkesisht nuk organizohen dhe nuk e artikulojnë sa duhet, dhe me ne sindikatat e ngjojnë veten pak noshta edhe. Po janë skeptik, atë që ta ndihmojnë. Noshta edhe sfidu. Janë dyshues, ne besojmë në një ide. Është një problem shumë i thellë, sepse kur ne ju thoshim aty ne, kur ne protestoshim që ato të paguajnë si më shoqërohen, mos punojnë zezë, mos pranojnë pagë minimale, mos pranojnë në pagesë kalimtare, por çon protestojnë. Çka zgjidhin e tyre? Po pagesa po sepse i gënjen te qeveria, po patjetër. Dhe ata në fakt i lanë sindikatat në rrugë. Dhe tani ata kanë dalë pension. Tani realisht arka si unë shoqore çfarë fut do nxjerrë. Marrin një shumë dhuro. Po, edhe ju del pensioni ul sepse s'janë pagu. Të njëjtin problem kanë disa minjera private tani. Po mirë, ne po në zonën e zotit ne ish minatorëve. Që marrin këtë pagë. Nëse ne ish minatorëve duhet që qeveria të gjejë mundsinë e një fondi ekstra paguajë si më shëqërojë si shka gjithë për ushtarakët, si shka gjithë për detarët, si shka gjithë për disa shtresat shëqërisë, në vërtet, për minatorët nuk ka, ose i ka gënyu me ligjin e para 4 vjetëve, ishte një favor shumë i limituar, i cili nuk zgjidhi problemin, thjesht kaloj situatën, thjesht kaloj situatën, dhe sot atën prapë para këti problemi. Sa shumë i tyre? Pa tani ka rase, po bjenë gjithë ditë, unë pësë që nuk janë bi 6.000 vetë. Bi 6.000 vetë nuk janë. 6.000 vetë, po, për para 4 vetë, shkanë qënë... Mesa është mesatare e pensionit të 10.000 vetë. Ata dikush e ka me 180.000 lek vjetra, dikush 220, por rrët 200 që të valvidhët, 190, 200. Problema e kanë edhe sot,
përpara 4 vjetësh ndryshoi ligji dhe u doli një ligj për pagesë suplimentare për profesionet e vështira, qeminatorët, naftarët, metalurgët, kimistët e tjerë. Edhe sot shumë kompani, për shembull nga 2-13.000 minatorë që janë sot, vetëm 2-3.000 paguajnë suplimentarin. Janë edhe 8-9.000 të tjerë që janë bombë sahat mas disa vjetësh, do dalin ato ata si këta në rrugë. Sepse ata do të paguajnë 5% 2.5 punëdhënësi dhe 2.5 punëdhënësi punëmarrësi plus normës që ka për gjithë tjerës bashku, që të marrë pension suplimentar. Dhe në qësë ati, kur delë pensioni, delë pensioni këshomu 350.000 lek, dhe marrë edhe 200 suplimentar dhe i shkon 700.000 lek. Këte nuk e kuptojnë sot, nuk ngrihen, ne e përmë problem qeverisë i lëbërdisimus, sëpse bashkëpunon me biznesin, biznesin zdojnë me pagu, dhe ashtë ajo që mungën dialogu social, mungën kontratat kolektive, sëpse po tishtë kontratat kolektive, ajo dhe ishte shnu dhe dërkoj e zbatimi. Ta një kujtojnë mësus, që ka bëjnë një kontratat kolektive, këtë formale, një kontratat kolektive që ministria jepë rrëth 600 milion lek të në sindikatave, këtë fare, çdo shkollë i ulet norma kryetarit sindikatës, sa kuptoj çdo thotë që ai është i varur nga drejtori i shkollës nëse ne. Se nëse drejtori i shkollës bëhet mulë, suna nga Mazani. Kërkojnë një kontratë formale dhe tani çon protest. Po çfarë do të kërkojnë protest? Do të bëkun na vetvetes pari, sepse ke bëu këtë kontratë. Dhe do të kërkojnë prishin kontratën, bën një kontratë reale, bën një kontratë kolektive. Në përputhje me këtu rëndësishme ka arsimtarët. Unë ndjej të rëndësishme, që edhe në funksion të edukimit publik, po edhe në lloj forme, ne duhet të japim mesazhin që organizimi sindikalist është organizimi lirë. Pra ndonjëherë punonjësit edhe të mësuar në 45 vite komunizëm mendojnë që sindikata e parë që i ka marrë, i ka futur aty brenda, ata nuk do ju zgjidh hallet, kanë ngel aty dhe nuk gjejnë rastin për të vetë organizuar, për të shkëputur, për të hapur një sindikat të vetëm. Legjislacioni dhe hapësira e lejon që punonjësit të formojnë organizatat e tyre, të sindikatat e tyre dhe një pjesë për e tyre tashmë e kanë bërë në shumë sektor, janë edhe duke performuar një seri organizatash të reja, të cilat janë raste pozitive, si të kënjera, si të rasti i call centeri, si të rasti i telekomunikacionit, janë organizata që në këto vitet e fundit kanë shënuar në portofolin e tyre, kanë siel një risi. Ato nuk janë risi, ato e ndërshtim, tu nuk ka të e djetra, ka sindikatat forta dhe dopta. Jo, nuk ka të e djetra. Nuk ka të forta dhe dopta, ka qytetarë që marin të drejten e tyre dhe shkojnë, e kërkojnë, lobojnë në mënyrë të organizuar që është formë sindikat. Organizata, gjyrinë aty 30 vjetë, kanë marrë një set njërzish edhe një set kontratash, i kanë fundur në portofol, i marrë... Po, ti forcojmë prapo, jo ti përqajmë. Një sindikat e fort është ku ka të drejtën me vete, nuk është një sindikat e fort ku ka 20.000 punojnës, ti mund të mos bësh asgjë, ma di e ke marrë pinga ta 20.000. Jo, ajo që ka 20.000 mund bëhe diska. Ajo që ka 200 vete, e zbana si gjë. Histori suksesi në krye qytet janë sindikata me 200 punojnës, të cilët kanë kryer punën edhe kolosale të sektorit që kanë mund të kenë me mira. Po në call center e një minë. Në call center 4 vjetë të katërën pa punë. Tek sindikatin një minë. Dhe pagun nga një projekt i ambasadës suedeze. Nuk ka sindikate, nuk mund të flasë për një sindikat përfeqësus ose gjithë përfeqësus. Po këtu në gjithë është papunë, pëse janë papunë? Sepse është qasja atil e punëmarsit. Që kur ngrejë zonjë dhe ti të ndonë t'jesh sindikat, nuk kanë prashtonë. Ata kanë ndjohat. Dhe duhet i dalësh për para, duhet i dalësh për para. Ata ose janë gënyrë nga dikush, ose janë gënyrë nga vetëja. Që ne po bëjmë një sindikat, bëjmë në rrisim gjukat me 5 veta, marim një vull dhe nejmë i sindikata. Nuk mund t'jen ashtu. Unë kauzat e o kanë ndjohat. Si mund t'jen? Ligje lejon. Pikrisë në ligje me i përqa sindikatët. Teritori. Kusht dhe tjetë organizat profesion, nuk e të mbyllush. Kjo është të hapjes në vizion sindikatet dhe dhe të bërë sindikatet autoritare për zhjith situatet. Kusht është sindikat profesioni? Federat. Sa bashkon federatat për po konfederat? Shtrija territoriale. Kusht është sindikatet përfajsuar dhe në përfajsuar? Dhe në qëtë prit, qësën dhe të kisha sot. Nëse të rinë me vizion të rinë, me një lojë qasit të rejë, duke përdonur legislacionin... Këtë grupim që oni bënë një sindikat bërqiz, aji që vuni dinamitin betës, mu bëtë deputet dhe iku në Gjermani u shduk, bënë një sindikat në kolcentra, për jemë e të thëmë rastën, të thëmë rastën gjitha, së unë jam sindikat e 20 jetë, bënë një sindikat në transport,
Të nesër ndan drejtën morën një avokat nga rruga, tha thotë jam kryetari i Unionit, nuk e di se ku. Po pse ka probleme këtu kur 20 vjet kanë asnjë antar? Po çfarë? Pse ka probleme këtu? Se ti thua un jam 20 vjet këtu i njoh. Po. Dhe këtu ka përsëri probleme. Po do të ketë edhe mas 200. Edhe un çose të 200 vjet, do të ketë 201 vjet, do ketë probleme prapë. Probleme do vjen, nuk marrin probleme shumë. Kjo nuk shkon këtu. Po pse probleme do vjen, do vjen edhe për nesër? Po si bën organizimi sindikalist në Shqipëri? Organizimi sindikalist është i lirë, por momenti që ti je antar sindikate, sindikata është institucion. Sindikata nuk ka rrugë. As me djek goma, as me dal me katra vetë një vull dhe me një flamur para komunistës. Jo, jo, nuk ka sindikata, kanë qenë në shekullin 19. Kanë fillu që me qartiste, unë nuk jam profesor filozofie, po e di shumë mirë për sindikatat. Sot sindikatat nuk janë as lëvizje qartiste, as lëvizje shokësh, janë klube miqë, po? Janë lëvizje që fitojnë për interesat e tyre, po fitojnë interesat e tyre, po lëvizje të organizuara. Nuk mund t'jesh lëvizje organizuar me katra vetë me një vull në gjep. Lëvizje të organizuar do thotë kesh tri të pranushme, ose kombëtare, ose rajonale, të kesh numërin e atarve në përputhje me numërin e të punësuarve, të kesh një raport të pranushëm, ka kuota se sa duhet të jetë, të kesh një shtrirje në sa qarqe, të kesh një shtrirje në sa profesione. Dhe kjo të bën eficient? Po si të bën? Po nuk të bën eficient, kjo të bën eficient. Duhet të antarë një sindikat e fortë. Nëse ti ndjek problemet e punojësve, se ata nuk interesojnë, antarësojnë për qëllimin e vetvete, se kanë dëshirë apo kanë ëndra të tjera. Po si ti ke punëtor antar? Si një problem e kujt? Nëse leadershipi problemet e kujt? Nëse leadershipi nuk tregon që ka do t'i dalë për zot problemeve të punojësit, do të dalë për zot orareve, kontratave, ti merr sa të duash punojës brenda. Jo, po sfatë punojës, po sfatë antarë ti e sindikatë do. Punojësit dhe antarët, po nëse si eficient, ato po thonë Migeli. Një gjë, nëse ke antarë, nuk mund të jesh eficient. Një gjë, nuk kanë ndonjë kontroll që një organizatë me antarë. Nuk interesat e punojësve. Nuk kanë ndonjë kontroll. Sa ti jemi zonë? Një gjë, nuk kanë ndonjë kontroll që një organizatë me antarë në dominancë tjetë problematike, kjo nuk mund të ndodhi. Në qofë se një organizatë sindikale ka antarësi, ajo ka përfaqësim, ajo ka forcë, ajo zgjidh problemet. Problematike, ajo ka kapacitete njerëzore, ekonomike, ka gjitha bashkë. Sindikatës si orë zviceriane, po nëse nuk ngre kauza, nëse nuk i qonë përpare, nëse nuk zgjidh problematika dhe punën e zgjidh, atër ajo është... Po a ke organizata me antarësi? Kush? A kemi organizata të fuqishme ne këtu? Pse nuk zgjidhen problemet e punës? Po si s'ka të fuqishme? Ka fuqishme në sadu. Po pse ne kemi problemet të fuqishme? Po pse do të zgjidhen sindikata gjitha problemet dhe ne se jemi rahat ne do marrim pironin e shkëm. Kjo është gjë që nuk duhet të rresh, sepse çaj ka ku qendron filozofia e vizioni i sindikatit. Kjo përçarja, krimi i sindikatave gjoja treja dhe ato të tjera janë vjetra, këto vetëm se ndy man qaf, se s'an duhet asnjë gjë tjetër. Dhe ka tregu historia ta paktën 6 vjet tek ne. Jo, jo, jo. Ka më ke se ka mbyllur se ka mbyllur si jam pesëmbëdhjetë sindikalist në burg, kam mbjellësi që kem burg. Ka dhe më keq. Po un them që kjo që të krijon gjas me sindikatat e ndërmendet e punës. Gjas me sindikatat. Ja duke ndihmuar çështjet e dhura apo jo? Sindikata. Ja duke ndihmuar se çështjet, cilën çështje kanë ndihmuar zonë Nikola. Ja duke adresuar problematikën. Ku i adreson çështjet ti si problematika që kanë adresuar? Ku i adreson? Që kanë adresuar janë të drejta, janë vërteta, janë kompleta. Ku i kanë çu? Problemi me kontrata, problemi me kontrata. Problemi ka një kontratë kolektive tar 6 vjet to sindikata? Një kontratë kolektive më gjeti, që ka qoftë edhe me 30 punëtorë. Këto... Po nuk mund të zgjidhësh po sfatë një kontratë shkurtër. Po sule me bani... Presionin do ta bësh, po si e bën presion? Qeveria gjen forma nga më ndryshme. Po si mund të bësh sindikat? Si mund të bësh? Se po ndoshta po largohemi nga tema e debatit sektorit. Si mund të bësh ti eficient? Mos mbetemi tek kontratat kolektive. Kur je prit, si mund të bësh? Ne skuarën s'kemi pasur kontrata kolektive. Unë flas si duhet. Jemi përballë faktit kryer, siç e the, nuk jam paguar shoqërinë shëndetësore shoqërore. Ai minatori, ishte minatori. Aty ku ka kontratë kolektive, paguhet të gjitha, një punë. 120.000 lekë vjetër. Tani çfarë do bëhet për ballcaj? Aty ku ka kontratë kolektive, ata kanë paguar, paguhen një punë. Ktu ka probleme sindikale diçka. Po ne themi që një sindikat, ne themi që një sindikat që ka marr 3 lekë ambasadës së Suedisë, apo 3 lekë Olof Palma, ka s'ka asnjë problem s'ka. Ka qenë 4 muaj ka punuar një titullar projekti, 4 muaj një oficer projekti dhe mas 4 muajsh ai nuk gjot më kurkun, ta punëtori lan baltën. Po kush po dëgjohet? Po dëgjohet ku i sindikat së madhe se ku është problemi këtu? Un po flas realitetin. Un po flas realitetin. Kan shkuar në bulk, kan shkuar në kanë shkuar në Bulqis, kanë dështu. Kanë shkuar në Kolcenta, kanë dështu. Kanë shkuar një pasonëri në Bilisht me 80 antarë, i kanë shkuar në 50-40 punojësit. Bize shkatrurën edhe ato. Nuk është historinë dështu. Unë nuk këm pa, nuk këm pa si Kolcenta në Republikë, asë i pasonëri, asë një subjekt që këto sindikata që kanë kërru dhe po bënë namin,
kenë ndaj rezultat. Mos po binami, nuk se kuptoj pse është kjo qasje, jo, qasje agresive. Nuk është sepse jo, nuk është absolutisht agresive. Ne jemi organizatë e madhe ti. Jo, nuk ka nevojë. Nuk kemi në këto kushte, zonë Nikola. Nuk të heq asë gjë 200. Nuk kemi në këto kushte. Se ata ti të organizojnë, se ti ja. Vinë të këtu ata, vinë këtu tjetër. Njerëzit janë lirë të bëjnë zgjedhjet aty. Kjo është mirë për çapi, nuk kemi në këto kushte. Çfarë ndalon? Çfarë ndalon në këto kushte nga sindikatat vazhdoi punën. Tani ne folëm, ne folëm një gjë. Ne folëm. Jo, jo, mos e janë në drejtë tyre sepse ja lejon një gjë që për parimin. Unë po flas për parimin. Unë çfarë zonë pasive, as në Gjermani. Zotëria di shumë mirë se si bën sindikata. As në Suedi nga që vinë e financojnë. Ishim këtu për para një javë dhe i kanë marrë veshtë nxehtë. Ishim të gjithë sindikatat në Hotel Tirana, jo më pak se 10 orë debat për këtë problem. As Suedi, as në Itali, që sindikatat janë me kushtetutë janë shumë forta, në asnjë vend nuk mund të ketë sindikata me 20 anëtar. Nuk mund të ketë. Pa ne kërkojmë në ligjin, po çfarë është kjo çështje? Nuk është konfliktual absolut. Më thonë një vend botë që ka sindikat me 20 anëtar. Çfarë problemi të si aty? Shikoj më fal. Ti je një organizatë e përgjithshme. Ta merr ai sindikat. Prit, shqiptar ta bën 20 vjet një familje dhe shkojnë në rrugë. Ata të familjes në sindikat, se ne jemi familje të ndaj. Po çfarë? Po çfarë të pengon ty të vazhdosh procesin? Po ju prish punëtor me bashkë mos prish as di punë. Mu vlem rat. Mu vlem rat se kërkon kushtori. Dhe gjatë ata dinëm kërkon llogari mu. Ata dalin me flamurin e me bulën në xhep para kryeministrisë. Dën që vinë kërkon llogari, dën që të përfshihen, dën që të demokratizojnë sindikatat nga mrena, dën që të organizojnë votim. Ju lutem, i lëni sindikatat e vogla, nuk kanë ato armiku kryesor. Absolutisht jo. Po, më duhet doli këtu si ide. Si ide, sepse ja kam gjuhë gjithanë që të jemi paksa më konkret, këto sindikatat e mëdha, çfarë kanë zgjidhur në Shqipëri? Duke i bërë presion. Kanë zgjidhur atë në gjatë këtyre 10 viteve të sindikatat e mëdha. Kanë zgjidhur atë që zgjidh gjithë shoqëria. Sindikatet janë pjesë e shoqërisë, nuk mund të flasim për sindikata perfekte në një shoqëri të problematike. Megjithatë, kanë zgjidhur atë sa kanë mund. Kanë zgjidhur në aspektin e kontraktimit kolektiv, në aspektin e sigurisë së shëndetit në punë, ne marrim pjesë pothuajse 50% të ndërmarrëve në këshillat e sigurisë së shëndetit në punë, të cilat parandalojnë rreziqet, të cilat bëjnë strategji për sigurinë e shëndetit në punë. Prit, janë pjesë të gjithë, janë pjesë të gjithë 8-9 kapitujve të integrimit europian, pjesë e këshillit kombëtar të integrimit europian, janë në këshillit kombëtar të punës i cili fatkeqësisht nuk funksionon, por ama një strukturë ngritur e dialogut social, ku gjitha këto probleme atje diskutohen, merren vendime, i rekomandohen qeverisë dhe kjo është puna e sindikatave. Përmbush gjitha standardet për çdo organizatë. Jo, nuk thash të gjitha, nuk thash të gjitha sindikatet me standardet. Për sindikat, nuk thash të gjitha standardet. Unë thash se çfarë. Në sindikate të mëdha në Itali të shtin qeverinë për tokë. Në bën rotacion politik patjetër. Dhe jo më të mos kalkuloj do 2000 lekë, 5000 lekë më shumë për një sektor caktuar që e kanë të merituar. Kur flasim për kontribut për sigurinë në punë, ne jemi vend i cili kemi të barabartë vrasjet nga krimi i organizuar me humbjen e jetëve në punë. Po sindikata nuk ka policis. Po nuk është për arritje, po flasim për arritje, po flasim për shkëputje sindikate e kushteve të punës. Çfarë sjell? Jo, garantuese nuk është. Po si? Garantuese është inspektorati i punës. Sindikata ngjall, sindikata përfaqësuese e punëtorëve nuk te garantim. Përfaqësuese. Nëse nuk përcjell punëtorin, po thoni nuk ka faj sindikata. Jo, jo, kushta se s'ka faj. Po sindikata nuk është garantuese. Garantuese është shteti nëpërmjet ligjit, agjencisë lizbatuese, inspektorati i punës, prokuroria, gjykata me radhë, policia, nëse sindikata përfaqësuese e pjesës punëtore, përfaqësuese ligjore. Nëse nuk raportohen, po thoni, punonjësit tek sindikata për kushtet në punë? Jo, s'ka nevojë se ne kemi strukturën që raportojnë, sepse ne kemi shtrirjen kapilare. Ne marrim vesh çdo aksident që ndodh. Po si shpjegojnë gjithë aksidente? Po do të kanë humbur besimin tek sindikatat. Po si përderisa nuk raportojnë. Po gjithë raportojnë. Po gjithë raportojnë. Çfarë do bëjë sindikata? Si masi. Si është e mundur? Ja ka një punëtor nga skela. Ka shumë. Ka një punëtor nga skela. Ne denoncojmë, shkojmë në prokuri, shkojmë në qartjo, inspektorin e punës, përpiqemi ti përfaqësojmë ligjisht në gjykat, ka që mundësi tona, ne s'ki mundësi me futburg, sepse edhe po futëm, shumë kanë dalë nga ta, që si ka majtë do të delë shtetim rejnë, në që gjë një shtetë që delë kriminelli nga burgu, delë ai që shtykë punëtorin, arëzon punëtorin atjetin, që ka që është sindikata dhe shme e majmë burgu me zërë? Kjo është qasje fataliste. Unë mendoj që sektori ka problem dhe kjo duhet pranuar e para. E dyta është mos kemi një qasje konfliktuale, ku në ka sjell edhe rezultatin e kësaj frakcionizmit të
protestës. E dyta është që ne praktikat më të mira ndërkombëtare duhet i përqafojmë dhe jo të kemi këtë qasjen që erdhi dikush dha një ndihmë, krijoi një gjë. Po nuk ka praktikë kombëtare që ti të fragmentarizosh këto sindikatat. Dhe vendet që vendet që përmendi Gjermania, nuk janë ato fajtorë, Gjermani, Itali, Suedi janë vendet me praktikën më të mira të praktikës së organizimit sindikal dhe sigurisht që ne minimalisht unë mendoj që ne nuk duhet kemi këtë lloj qasje. Edhe në respekt të problematikës që mbart kjo çështje. Do të thënë ne kemi sektor ku njerëzit humbin jetën, është si të dalësh në bilanc lufte, ndërkohë kemi mungesë të trajnimit. Nuk është bilanc lufte, ndoshta nuk ke shumë dhëna sepse realisht po tani këto 5 vjet jo aksidente buka në rame. Ke disa sektor janë shtunë energjetik, po në minjera kanë ardhur në rame drastike, në ndërtim janë nulli, ke vetëm në energjetik që janë rritur edhe në naftë. Tani kjo nuk i bën kontribut bisedës sepse ne njohim sektorin dhe e kuptojmë problematikën. A keni mundësi që zhvilloni protestat ndaj e pra, a ju përgjigjen punonjësit kërkesës suaj për protest apo nuk i përgjigjen? Por në varet motivin, për çfarë mund bëhet protesta? Motivet, hallet janë pa fund. Për të rrëzuar qeverinë. Jo, për të rrëzuar qeverinë. Për të kërkuar kushte më të mira pune, për të rritur pagat. Po kjo është relative. Kërkesa për kushte më të mira është relative. Përse? Është relative, sepse ke të mira, ke shumë të mira, dobta, prefekte, s'ke fare. Dhe kjo është ai që ka relative. Duke qenë relative, diku sprit. Duke qenë relative, edhe interesi. Nuk ka arsye për të protestuar. Jo, ka arsye shumë, si s'ka arsye, arsye ka për të protestuar dhe për bukën. Kush janë arsyet për të protestuar? Problemi është gjesa këto kushte janë relative dhe kërkesa janë të ndryshme. Dikush i ka sigurinë në punë, nuk e kërkon, dikush kërkon pagën. Punojësit e postës shqiptare më shumë kërkën pagën, se kanë pagën shumë t'ullë, nga gjithë kompanitë publike në pagën më t'ullë. Punojësit OSHE-s nuk kanë nevojë për pagën, sepse kanë pagën, marrën dhe shpërblime, kanë dhe të mëdhe. Ata kërkën diçka tjetër, qa, trusnim psikologjike në punë, rekrutimin politik në punë, janë gjëna tjera. Mësusit kërkën zbatimin e kontratës kolektive, sepse e kanë bërë kontratë, da kanë në rritë si sukses, mirë për nuk zbatohet. Edhe kërkesat nuk janë të unifikume që shpesh. Po përpare se qkoni të protesta, qfar masa shmerni? Kundrejt kërkesave të punojnësve? Ndjekin e ty, aty ku ka kontraktim, ndjekin me kontrat, aty ku s'ka sensibilizim opinioni, njoftim qeverie, njoftim struktura përkace, përfaqësim gjykat, takim me punëtorët, krefjen e problemeve, kush, sepse jo gjitha dhe qëndrojnë. Do të kemi edhe, ka edhe probleme, cilat një grupe caktume, për shembull. Ka një problematik me organizat, me sindikatat e mëdhaj, ka një problematik në efektivitetit numrit. Pra ndaj edhe është problematika që një sindikat nuk... Të antarve. Nuk të antarve. Kur flasim, pra po thoja unë për sindikatat e reja, që të lutem mos e qonë në konflikt sërisht. Mendoj që më mirë të kesh një sindikat me 200 aktiv që janë të nërgjeqëm, të përgjeqëm, të vedishëm, që janë pjese një antarësia dhe ka një loj vedie për organizimin, sësa të kesh një sektor të tërë me 10.000-15.000 punojësis të cilët nuk ka informacion që janë antarë të... Pra nuk mundi bërsh gjithë bashkë. Tani, mundet të funksionoj me sektor, jo, jo, të shvion të, sa për opinionin publik, konfederata si ka dhe që unë dretoj, ka 10 federata profesioni, çdo federat ka 3-5 sindikata profesioni bashkë që bënë federat, që më përputhe me standartet dilës. Nuk karen si antarë, po të filasë si funksionan. Të tregon fort, jo, të tregon fund të dhe antarë, që gjitha këto përkëthejnë antarë e sa të kënë. Çdo federat ka 3-5 sindikata profesioni, që do thotë, industria, ka minjerat, ka energjitikën, ka naftën, ka kimin. Arsimi, ka arsim publik, arsim privat, arsimin e lartë, arsim parashkullor, arsimin profesional. Shëndetësia, ka shëndetësin publike, private, ka farmaci, stomatologi, gjitha me radhë. Dhe të gjitha këto bëjnë 26 sindikata. Antarësia këtyre në aspektin territorial, është organizuar 12 prefektura, dhe në gjdo qarqë ne kemi një zyrë koordinimi, që ajo zyrë koordinimi përfshin edhe të gjithë drejtues të këtyre 10 federatave. Ka një këshill koordinimi me 10 persona. Ajo përfshin mësaj në marrë kompani, institucione dhe bashki në të gjithë territorin e vetë. Dhe kjo organizim kapilar.
Nuk mund të thumë në organizim që ti do të gjesh një fasoni me 60. Organizimi po është bësh presion në punë të qeverisë dhe të zgjidhësh e zgjidh do të zgjidh me presion. Nëse ti ke një kompani fasonerie me 60 dhe i ke të 60 antar sindikate, që normalisht nuk mund të ndodhë kërkun në botë që të jenë 100%, se sa vullnetar organizimi. Dikush thot jo, dikush thot kjo sindikata apo parti socialiste, dikush nuk vi se Kolli Nikolli e ka minat, dikush nuk vi. Nëse ti ke 60 antar, i ke 60 një fasoneri, dhe ti nuk mund të zgjidhësh asnjë problem përveç se te menaxheri i fasonerisë. Pra, shkem te pundhësi. Kaq, jo, ai nuk ka pundhënë, se duhet të ketë organizat pundhënësisht. Duhet të gjitha fasonerit kenë një kontratë kolektive kuadër. Dhe kjo më sani çti efektet ke të gjithë bizneset dhe të gjithë sindikatat që janë antarë të federale. Sa është numri i antarëve që i kuj antarëve të konfederatës? Po. 5000. 5000. Po. Atëherë ne kemi një, domethënë ju keni një komunitet të vetëdijshëm prej 5000 antarësh, të cilët sigurisht po 5000 po flas ne sot patëm 2000 për shembull, 2000 sa. Në çdo rast janë një potencial i jashtëzakonshëm për të ushtruar presion brenda strukturave politik bërse, për të marrë atë që i takon nga legjislacioni dhe për të shtyrë gjithë ato agendat që ju ankoheni. Do të thënë, e gjithë pikpyetja këtu që ndonë, se është kaq i dobët ky organizim, kaq i qartë që ju thotë kapilar, Kasa Librisha 500.000 vota dhe nuk mundet me arritë atë që thudi. Nuk është kaq lehtë kjo. Po këtu po po bëj. Po po të mund që nuk është lehtë, se çka sindikata, çka do arrit sindikata me punu politika qeverisë dhe për Nikolaj. Po këtu pavarësisht problema si ka. Kjo është çdo vend të Europës apo në cilën Europë? Pavarësisht problema. Po jo më se në Europë jemi përditur tash, na mund si e gjithë, na si vend të Europës sindikatat nuk ndikojnë për të rrezuar qeveri për vuçëri. Po jo për të rrezuar qeverinë. Tani në Itali, në Itali, ato po janë diku në vend të tij. Në Itali, në Itali, në Itali, në Itali, është qeveria e në Itali është Meloni që është partia e fashizmit që ka në Itali dhe në gjithë Europën se ti di shumë mirë që kanë një luftë shumë të madhe sepse po vin djathtën për shtet. Dhe gjithë sindikatat europiane janë përfshirë në fushatë elektorale hapur për shtet të majtën dhe janë tre sindikatat italiane që janë shumë fuqishme dhe kur bëhet puna me Lorin nuk ju hap derën. Sepse është makesi e Dinama. Po mos kalojë shikoj. Po jam mos kalojë politike, po nuk po çështë çdo çdo gjë në politikë. Jo, politikë nuk zgjidhet, sepse po kalon, po do të Edirama, kishte organizuar këtë tan punës, kishte organizuar dialog social, kishte organizuar marrëveshje sociale me gjithë partnerët, me sindikatat, un thon me këto kombëtarët, po leti marrë edhe ato që janë me kanë qenë veta, pa rastika. Po do të bëhet një lajë të diskutojë qeveria, kemi pas përvojë, kemi pas përvojë në gjokat, ka qenë përvojë, ka qenë përvojë me qeverinë Meksi, me qeverinë Nano, derbon janë bën marrëveshje bashkëpunimi dhe kanë qenë shumë të suksesshme. Kanë qenë biles prart po shumë të suksesshme. Ku qeveria zgjat dorën, po thoni. Po si jo zgjat dorën kur detyrën. Kur detyrën jo zgjat si dorën. Qeveria kur detyrën, asnjë gjë më pak dorën, sindikatat duhet të ushtrojnë presion. Tani po të bëj një pyetje shumë të thjeshtë fare. Të pyesë çdo qytetar në Shqipëri, po marrun për sipër, po marrun për sipër flas në emër të interesit publik. Dhe ti pyesësh, pse nuk ankohesh tek sindikata? S'kam besim, ku ka s'ka gjën dorë. Ku ka sindikata asnjë gjë funksionon? Pse është ky perceptim? Sepse tashun që në fillim se janë produkti i realitetit shoqëror, tu thosh edhe për një parti politike, mos kuptoj se ka gjë besim. Produkti nuk ka besim. Edhe ke media, po flasin për gjë, po flasin për media, po flasin për shoqëri civile. E di sa ton për shoqëri civile? Ke pyetur ndonjëherë se çfarë kanë besim kjo shoqëri civile? Jo, është tem tjetër. Po jo, po produkti i realitetit jemi gjithë. Mos kuptoj se ka sindikata profete në një shoqëri. Ai është produkti i leadershipit, jo pa shoqëri. Është produkti i leadershipit, nuk vjen keq, nuk është produkt ekziston, janë inekzistente. Por kjo është realiteti, kjo gjenia. Po jo që ajo sindikata më pas antarë si gjenia. Jo, jo se kjo nuk gjenia është ndryshe, duke demokratizuar këtë nga demokracia. Jemi drejt fundit. Po duke ardhur shumë votu më kundër me produkt shoqërisë. Me vozotrin, me vozotrin, me kru frymë demokratike. Kjo është produkt me kru. Kjo është më i mirë. Kjo është që duhet të kishim që të kishim pra te. Po kjo bëhet me organizatën, nuk bëhet nga rruga, as nga jashtë. Kjo bëhet me organizatën. Edhe shoqëria, shoqëria civile ka organizatë vogël. Ty ka nevojë për për energji kreative. Në rregull, organizata vogël të mbështetet. Po nuk thotë për shoqëri civile, edhe shumë herë më të madhe se organizata vogël pra të funksionojë me instrumentat, futet një organizatë profesioni, një organizatë territori, një organizatë të angazhuar dikun. Jo organizatë profesionale, organizatë vogël me vulën gjepën e rrugës. Po kjo është çasje nga pikpamja jote, ata kanë çasje tjetër. Po pikpamja jo, pikpamja standarde. Gjithë botën ka pem. Ka pem gjeneralitetin, gjithë botën kështu funksionon. Nuk ka se si ndodh ndryshe. Po ja pra, si nuk ka se si ndodh. Jo, nuk ka se si ndodh. Unë po të them. A përfaqësim vëlla? A përfaqësim? A norm përfaqësimi. Ka sindikat përfaqësues, ka më të përfaqësuar. Masi të bëhesh përfaqësuese,
do të bësh më përfaqësuar. Masi të bësh më përfaqësuar, ke mundësi në ushtru dhe presion. Kjo organizata ushtruese nuk e ndalojnë dhe nuk e pengojnë asnjë lloj pune organizatave të mëdha për të bërë punën siç duhet. Dhe nuk ka pse të ketë këtë gjë. Ato pengojnë dhe që organizojnë opinionin publik. Absolutisht nuk i bën asnjë gjë. Ato na bën nervë ne sepse nuk merrim më shumë me to me kërkesa dhe kaq. Por ato që organizojnë opinionin publik dhe i bën dëm punëtorëve si përçaj. Nder konfederata i përçajin punëtorët. I bën të adresojë në mënyrë të duhur problematikat që ka sektori, jo të merret se kush krijoi një organizatore, kush krijoi një. Po jo, por nuk ka 3 vjetë, më nuk ka kat fortë të dobët. Ato të futen kenet bën fort. Ne të vogla janë fortë këtu se sa po, një pjesë e madhe organizatave që janë nga 20 vjet. Dhe kjo është e vërteta. Po si mas teje? Po tani... Po si mas teje pra? Nëse do shikoni një historinë... Sheshi të regonryshe. Statistika të regonryshe. Po qa sheshi? Me 23 muaj, qa sheshi? Kur 23 muaj? Po qa sheshi plasim? Te ishe sot kene sishe. Qa sheshi plasim? Kthej dhe e atorën të shofje? Po qa sheshi plasim? Që ishim vëtëm të zjedhu. Ishte firme vëtëm të zjedhu për tap një fushat, për komtare, për nalush popullimin. Ishim vëtëm të zjedhu, jo antar. Ishim vëtëm të zjedhu. Dhe do shumë gjatë gjithë vitin të në Shqipërinë se sa do dalin. Shilutem. E rëndësishme është që aktorët të bashkëpunojnë dhe të bashkëveprojnë. Të mos kenë qasje... Aktorët bashkëpunojnë kërën faktor. Refraktare. Kërën faktor. Aktorët bashkëpunojnë... Po si e faktor nuk ke si bashkëpunojnë. Do t'jesh faktor për bashkëpunojnë. Kur artikulojnë çështjen dhe problematikën... Po do t'jesh faktor pra. ...reale për punojnë si në vëndin e punës. Qo se ti e faktor në profesion, se sindikat, hajde ullu. E shkosa të shkëputur jemi nga problemi punëtorin në vëndin e punës. Flasim në top, flasim në maj, organizim, kryetar, konfederant, struktur. Dhe ne jemi ndalur, as jemi ndalur të problemi i punojnësit në vëndin e punës. Kjo është të shkëputesh nga problematikat reale. Sa më shumë kryon këtë hierarkin, sa më shumë kryon këto elemente, rezikon të... Nuk funë, ne për e ty në kemi ardhë. Ne s'kemi ardhë nga lartë, nga qili. Ne për e ty në kemi ardhë. Ata të venit punës, se më gëmëllu, kanë zetë njënën, tjeti kanë zetë tjeti, kanë të. Nga kjo bised, se në cilën fazë dhe në cilën stadi janë sindikatët, apo jo, kjo është rëndësishme. Ama du da japë ty, zotë Nikola, fjanë e fundit. Ke një mesaj për gjithë punojnësit? Majnë apo në tërsi? Por një majnë, pa tjetër. Spari gjithë punojësit, me qënë se dhe rastit një majnë. Por edhe për misionin që keni. Pa tjetër, i bajthiri që të rrisin besimin ke sindikatat dhe janë vetë punojësit që duhet të demoralizojnë sindikatat, të bëjnë aktive, të bëjnë eficiente, në të kundër të ato dhe të asfiksohen dhe pjesërisht me profesorin bjem dhe akord, por jo për të përqa, ato mrena institucionit luftat. Nëse luftat nga jashtë, ato thjesht në lanë për ngrofë durë në djelë si që kënë ngrofë. Si që kemi ngrofë, pa. Igen, e mbyllim. Absolutisht, unë mendoj që të gjithë qytetarët cilët janë të vetëdijshëm dhe realist për problematika në punë, gjejnë gjithçka hapësirë që ja ulen ligji, po edhe mënyra të organizimit për ta adresuar problematikën me çfarë do lloj kostoje, sepse në fund ditës shoqëritë përparojnë nga sakrifica e pakicës intelektuale dhe pakicës së vetëdijshme për të ndryshuar realitetin. Çfarë ndryshon ligji? Sepse ne po bëjmë një ligj për sindikatat, kemi ata konstituir dhe ai ligj do të absolutisht duhet të jetë konsultuar. Sepse do të jesh brenda një organizate profesionale, ndoshta nuk mund të jesh sindikat. Sa mi konsultuar, do të jetë në realitet. Që do të nxjerrë ligj ashtu e mos. Ishte shumë nesit bësh vizitoja me ju. Shpresoj që kemi nxjerrë disa nga problematikat, ama mesazhin e kemi çuar për sa i përket funksionimit ose jo të sindikatave në Shqipëri. Vetëm pak minuta publicitet, rikthehemi.